E já nisso numa paixá, me autobus për në afime. Si, çfarë mendon për këtë këngëtarin? E shumë i talentuar. Gaz. Shumë i talentuar. Gaz, shumë i talentuar. Si këngëtar apo si aktor? Si të dyja. Po, si të dyja, po... Nuk e di pse po shikoj njerëz sikur do të këndoj edhe kë. Do të këndoj edhe ai. Sigur po shikoj që do të bëj një baftjar të dytë me Ada Ylvin. Nuk e di se bën dot. Aha. Ky Ylvi Bakëri. Kurse për atë pjesën tjetër që okay, un këndoj, po unë s'këndoj gjithë ditën edhe rrugës, ja, aty po ja fut kohë. Sigurisht që ekzagjeroj. Është humor. Aha. Kurse unë do t'i këndoja një diçka gazit, ti në mëngjes që në mëngjeset me zik none dhe gjeli. O gazit tu bëfsha unë, mos u mirë mbore me këtë punë. Gazit e përshëndesim, të duam shumë, se edhe gazi është djali mirë shumë, shumë edhe i talentuar, aktor i talentuar, ne deshëm që ta... Të erdi keq? Por ja, e ke parë personazhin? Jo. Absolutisht. Jo. E ke pritur me humor. Jo, e ta vetëm se trash, nuk shko. E kuptoj. Mos e exagjero. Pa, po, më rregull.